Institucioni prefektit të qarkut të Durrësit ka bërë analizën vjetore të vitit që sapo lan pas, duke mbledhur rreth tryezës së diskutimeve të gjithë aktorët të pushtetit vendor dhe të institucioneve kyçe në qark. Në fjalën e tij, prefekti Roland Xhelili nënvizoi faktin se është rritur zbulueshmëria e policisë ndaj veprave penale, duke kontribuar edhe në rritjen e sigurisë publike. Prefekti saktësoi se 80% e veprave penale janë zbuluar gjatë vitit 2014 nga strukturat hetimore, duke shënuar kështu rritjen e zbulueshmërisë së krimit në krahasim me periudhat e mëparshme. Sipas tij, një kontribut të veçantë në këtë drejtim ka edhe bashkëpunimi mes policisë dhe komunitetit. Gjatë vitit 2014, në qarkun e Durrësit i ka ndodhur 3571 vepra penale, janë zbuluar 2868 me një zbulueshmëri për rreth 80%. Është bërë një punë shumë e mirë në luftën kundër narkotikëve dhe trafikut palishëm këtyre, po ashtu edhe për veprat kundër krimit ekonomik e financiar, siç e kam thënë sipër, duke shkuar zbulueshmëria deri në 81%, po kështu janë përmirësime të ndjeshme edhe në drejtim të sigurisë në rrugë dhe sigurisë jetës. Në zhvillimin ekonomik, gjatë periudhës kaluar, janë vënë re administrimi jo korrekt dhe abuzime me pronën publike, me territorin, me mjedisin, me tokët bujqësore, administrim jo korrekt dhe planifikim jo korrekt, gjithashtu jo i sakt, i fondeve publike. Klim e pak nashme për zhvillimin e biznesit pak në situatat që ne gjetëm dhe u përplasëm. Gjatë analizës vjetore, prefekti bëri me dije se sinjalistika rrugore dhe ullje e numrit aksidenteve në rrugët e qarkut të Durrësit mbetet detyrë prioritare, ndonë se si pas ti, edhe këto tregues kanë dëshmuar përmirësim gjatë vitit 2014. Si tjetër detyrë të rëndësishme, prefekti nënvizoi mbrojtjen e mjedisit dhe të territorit publik në qark nga ndotja dhe abuzimet e ndryshme.